mjekulli gjor duhet ta përsaktoj. Un filan fisteku kam bër akt ekspertizën e trupit të filanit dhe kam konstatuar. Okej. Okay. Përshëndetje. Un jam nëna e të ndjelit Qani Metaj. Këtu mbrapa ndodhet gjykata e cila ka gjykuar vdekjen e djalit tim. Përpara 11 muajsh më kanë vrarë djalin dhe më kanë lënë në kanal. Ai që aksidentoi është larguar nga vendi i aksidentit. Mbas një zvarritje totale nga ana e prokurorisë, jemi ankuar në Institutin e Lartë të Drejtësisë në OBG dhe krye prokurori dhe kjo është intervista e dytë që unë bëj. Mbas bërjes mediatike në herë të parë, mbas 15 ditësh ka filluar gjyqi i parë. Dje këtu është marrë një vendim totalisht i pa precedent. Qesharak. Absolutisht qesharak. Avall vlen jeta e një 25 vjeçari 5 vite 4 muaj burg. A ky është shteti jon? A kjo është drejtësia në vendin ton? Ne kemi kërkuar gjykim normal dhe gjyqtarja absolutisht nuk e ka pranuar, por pranoi gjykimin e shkurtuar të zotërisë në të njëjtën kohë kur Instituti i Lartë i Drejtësisë ka dhënë përfundimin fajtor në gjendje të rënduar. Pasi kishte edhe precedent të tjerë penal dhe pasi ka blaktisur viktimën, nuk i ka dhënë. Ne kërkojmë që nga gjyqtarja kërkojtëm që duham të dim nga se i ka ardhur vdekja djalit, i ka ardhur nga përplasja me makinën apo nga mbytja në kanal. E kemi kërkuar në fillim vazhdimisht. Dhe gjyqtarja nuk e ka pranuar të, por pranoi gjykimin e shkurtuar dhe dje ka dhënë përfundimisht 5 vite dhe 4 muaj dënim. Kjo është shteti jon, kaq vlen jeta jon. A e marr parasysh pretendimet tuaja janë se janë zyrtësore? Absolutisht jo. Kjo janë marr. Absolutisht jo. Nuk janë marr parasysh. Asnjë kërkesë e jona dhe e gjyqtarëve, e avokateve tona. Nuk janë marr parasysh, sepse ne kërkojmë një gjë të thjeshtë që mund të kërkojë çdo prind që i vdes një fëmijë, nga se i erdhi vdekja djalit. Thjesht ekspertizën. A do shpëtonte djali jon po ti jepe ndihmë e parë? Nëse po, atëherë fajtori të dënohet plus për vrasjen pavarësisht edhe për lënien, mbrapsjen, por asnjë gjë nga pala jo nuk është marrë parasysh nga prokuroria dhe nga gjyqtarja, por janë marrë komplet parasysh çfarë kanë kërkuar gjyqtarët e palës tjetër dhe pala tjetër. Çfarë do të bëni duke parë këtë vendim? Absolutisht i bëj thirrje të gjitha instancave të shtetit ton. Ne do të shkojmë deri tek ambasadorja Yurikim. E kam shkruar, ja kam dhënë dhe një fletë gjyqtares që unë do të vazhdoj, do t'a bëj mediatike dhe do të shkoj deri në Hagë. Nuk ka shanse që të shkelin gjakun e fëmisë tim dikush. Jashtë e drejta ime që ta kërkoj këtë. Në përmjet medias, në instatat përkatëse, në Institutin e Lartë të Drejtësisë, në ambasadore, në Hagë do të shkoj. Por nuk po kërkoj gjë tjetër, po kërkoj dhe drejtësi. Drejtësi dhe do t'a kërkoj deri në pafundësi. Ju faleminderit. Ti vrasësh djalin 25 vjeç dhe në sallën e gjykimit ta provokosh tjetrin. Ku ka këtu të them? Me fjalë vjen vrasje për herë të dytë. Dhe do t'ju lutem shumë atyre zotërinjve, ti lë provokim.